تفرزي الموت تكبر بابا Dito, samo shumë vono shatë shumë shumë kare zikë të bëjtë shumë vo. Nuk kare zikë, nuk do të jetë zve. Gjitë trupi më dridhe. Po dridhet nuk mund të ndalë. Ndalë unë jo duart e mija, mos u dridhni. Nuk për bindë të poshtrat, më hidhe ti flakaresh. Po duan ndalë unë. Më shpejt i poshtrat, më shpejt. Kërko gjeje, gjeje. Po kërkoj, po shkoj, vrapoj, nuhas, zvaritim, prek, rufis, përkullim, rëzikoj, valzoj, vrapoj, vrapoj, shqas, rëshqas, fjeturit, fje. Fjallët janë kalë, por që nuk t'japin shatë. A thua sytë e mi janë ftohur, që nuk t'japin fortë. A thua koka jote është se mure nuk e tregon do t'uven. A thua tashme ke vdekur pa imbushur 20 vjetë, nuk e i zote është të vraposh për një femër, cila do të vdes nëse nuk e gjej. Këtë që thua, këtë që me mua, kërën, zdo që shkëm brapsht me mua, nuk po punon të kesa, të nuk ditë në citoj. Ti e ke lënë diku në këtë dreqë mundi. Do t'a gjesh, ose do t'va, do t'qjerë sytë, do t'per me pikë dhe pastaj do t'ngrej lartë që i flamur. Barë ku më fritë do t'përqasë. Do t'mu t'a gjesh. Lëpi e toka. Kërko. Fif me plegrat e hundës. Lërë të t'levarë gjuha në plu. Kërko me këmë, ato e di mirë se ku të kanë shpjerë pa e menduar as vetë se ku. Urdhërojë, le të shkojnë atë ku të kanë dërguar të risa koka jo për ishte trekti. Mos me ndonë, mos u kujtonë, lërë të djegin lapra të veshëve, lëshoj sy që kanë parë dhe pashikuar. Mos me ndonë, dhe më lo, zhvarro si ndjenja, kje pizon vetër! Kje më shkartonë e një të zëtë! Gjeje! Në kurës! Mos u ndarë! Ozon, si më rotullohë, kërko, luaj me ndri, po su mdallë. Më këtë cilën duhet. Shtyje pak më dohëmi. Baje të të gjithë të adrenalinë. Dojë të mjenë burë, por të duhet dhe mjenë të përgjohë. Dhe kjo më zëmë, më zëgjohë të shirë, të përdikë të përfatë. Oh.
Mos! Një njohë të vërë që lëvisë në shkërtire e fushës të të lërëve.